Të nderuar teleshikues, ne pas pak do të kemi një lidhje në Skype, ashtu sikur ndër e kërkon edhe protokolli për të ruajtur distancimin social lidhur me situatën e pazakont që vion të jetë në këtë betej mes nesh dhe një botet pa dukshme, ndërsa sigurisht ne do të kemi pas pak edhe shefin e urgjencës kombëtare zotin Skënder Brataj, ai i cili është bashkangjitur nismës në ditën e sajtë të dytë të ndërmarë nga Report TV, një nismë kjo sensibilizuese për mbajtjen e maskës, ashtu si kurse dhe ne gjithë kolegët jemi duke e bërë ndërkohë. Ashtu si 6 ditë më parë, stafi i Report TV, ai që punon para kamerave, por edhe gjithë stafi i madh që punon pas kamerave e përdorin këtë maskë për të mbrojtur vetveten, jo vetëm edhe të afërmit e tyre. Ne do ta kemi në këtë lidhje në Skype zotin Skënder Brataj. Ju përshëndes zoti Brataj dhe ju falenderoj që u bët pjesë e kësaj nisme në Report TV. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën dhe faleminderit për bashkëpunimin. Faleminderit juve edhe për punën e vyer që bëni në teren, kjo për t'i ardhur në ndihmë të gjithë personave tashmë që ndodhen në të gjitha spitalet të COVID që janë ngritur për t'i ardhur në ndihmë trajtimit të tyre, jo vetëm, por sigurisht edhe për të dhënë një mesazh sensibilizues. Sa të rëndësishme janë të gjitha respektimi të gjitha rregullave, duke filluar që nga mbajtja e maskave, distancimi social, por edhe dezinfektimi gjitha objekteve me cilat ne kemi kontakt. Po, si ju duket kjo nisme ndërmarrë nga Report TV? Kjo është me gjithmonë një nga nismat më të mira që është marrë kohët e fundit nga një media si ju. Shërben dhe mendoj që të shërbej për gjithë media e tjera për cilë këtë mesazhi hap mbas hapi, sepse jeni direkt me qytetarin, sepse jeni për cilës të një informacionit të domosdoshëm, sepse jeni nga mediat që keni qenë transparent, po thuajse ditë mediat që janë më të kontrollueshme dhe më të besueshme se sa rrjetet sociale, se sa gjitologët, se sa disa organizata tjera apo kushdo qofshin që japin lajme të pabazuara ose lajme që interpretojnë sipas interesave të tyre. Kështu që kjo është një nismë shumë për tu admiruar dhe për tu mbështetur nga çfarëdo lloj institucioni, jo vetëm nga mediat. Nga ne do të keni mbështetjen pa kufizim në çdo kohë. Përkundër se ju falenderojmë që u bët aktiv ose të parët nga këto rjetë, nga mediat për të bërë një iniciativë të tillë që i shërben në këtë moment kaq kritik, sqarimit të njerëzve, sensibilizimit të tyre për të shpëtuar jetë njerëzish. Maska shpëton jetë. Kjo duhet jetë motoja jona dhe juaja. Sepse është parë që minimumi i uljes është 30% vetëm nga maska. Dhe duke marrë një minimum të tillë, imagjinoni po të respektojnë të gjithë se sa mund të mbrijë kjo përqindje e mos përhapjes infeksionit tek njerëzit. E kuptoj shumë mirë që është. Po, është ky mesazh. Është ky mesazh që vjen pikërisht nga shefi i urgjencës kombëtare zoti Brataj, ai i cili është edhe në kontakt të drejt për drejt, jo vetëm me stafin mjekësor, por edhe me të gjithë personat e infektuar tashmë që ndodhen në të gjitha spitalet COVID. Është ky një bashkëpunim, le të themi, dhe një bashkangjitje e nismës së ndërmarrë nga Report TV në ditën e dytë për të sensibilizuar mbar qytetarët. Ndoshta jemi bërë të mërzitshëm dhe të bezditshëm duke përsëritur edhe një herë mbi atë se çfarë duhet të ndjekim, rregullat që duhet të kemi parasysh për të ruajtur veten dhe të afërmit apo të gjithë personat që na rrethojnë. Kjo edhe nisur nga masat e shtuara. Ndërkohë zoti Brataj, ne po ju dëgjojmë. Siç po thoja më parë, është një nga iniciativat më të mira, por ajo që doja të përcillja qytetarëve është fakti që nuk ju kërkohet ndonjë sakrificë, kush e di se çfarë, nuk ju kërkohet karantinë, nuk ju kërkohet asnjë lloj shpenzimi, nuk ju kërkohet asnjë lloj sakrifice, thjesht të rregulla të thjeshta të zbatueshme nga gjithë secili. Nuk shoh të paralizueshme pse nuk duhet përdoret maska, pse nuk duhet përdoret distancimi fizik, higjena, dhe pse nuk duhet të kemi
kurajon qytetare që t'i themi dhe dikujt tjetër që nuk i respekton, t'i respektoj ato. Sepse çdo liri e tepërt e dikujt dëmton jetën tonë dhe kundërta mos respektimi i rregullave nga ana jon dëmton jetën e të tjerëve. Kjo duhet të jetë motoja e këtyre kohërave dhe e kam thënë edhe herë tjetër që në qoftë se këto rregulla do të respektoheshin për 2-3 javë, 4 javë, ne do të kishim një rënje drastike të infektimit të njerëzve dhe kthimin edhe të këtyre aktiviteteve të tjera dhe bizneseve të tjera në normalitet, që shoqëria të eci përpara, që shoqëria, komuniteti të eci përpara të bashkëjetojë derisa ta mundim këtë virus, sepse nuk ka asnjë virus të ketë përjetshëm. Ka gjithmonë një fillim dhe një fund, për fatin e mirë. Shifrat që kemi thënë dhe herë tjetër qëndrojnë, që ka një përqindje shumë të lartë të shërueshmërisë, që ka një përqindje shumë të lartë të shërueshmërisë në banesë, që ka një përqindje të lartë të pacientëve të infektuar pa simptoma, por ka një përqindje të lartë të këtyre pacientëve të infektuar pa simptoma që shpërndajnë mëtej atë, duke mos u kujdesur për të tjerët, sidomos të rinjt, sidomos të rinjt, po ja çojmë familjeve të tyre, prindërve të tyre dhe gjyshërve të tyre, të cilët nuk kanë atë imunitet dhe atë shëndet të plot pas mundje të tjera si që kanë vetë të rinjë. Prandaj, duhet të mendojmë lidhjen e gjithë cilit. Maska ime mbron ty dhe maska jote mbron mua. Kjo është motoja e këti, ndërsa institucionet dhe ne do të ndjekim veç kësaj praktike, gjithë praktikën tjetër që do të gjurmojmë rastet e reja, do të identifikojmë ato, do të gjurmojmë dhe do të testojmë kontaktet e ngushta, do të vijë në karantinë këta njerëz që identifikohen dhe do të vazhdojë pasaj trajtimi në banesë, trajtimi në spital ose shtrimi në spital, pa tjetër çdo pacient do të ndiqet hap mbas hapi. Por qytetarët do bëjnë të pjesën e dytë që tham. Këto masa të thjeshta ti respektojnë që të ulim në maksimum infeksionin deri në gjetjen e zgjidhjes finale, që është përmirësimi i kurave, është vaksina që është drejt përfundimit ose drejt prodhimit në shumë në disa shtete, siç kemi parë në lajmet e fundit, në shtetin fqinj për fatin e mirë do të filloj prodhimi nga janari i vaksinës, pra të presim gjën më të sigurt që na garanton të bëhemi immun krahasi kësaj sëmundje. U bëft më e mira zoti Brataj dhe ju falenderoj për këtë mesazhin dhe që nuk keni hezituar kurrë të jeni pjesë e paneleve në Report TV. Ju falenderoj edhe një herë. Falenderoj unë juve.